E zëm se shkon kjo argumenti që qeveria mori banta. U diskutua me ne, kemi folë shumë, atë pjesën e të pakënaqurve në Shqipëri, që arrinte diku të 300.000 persona. Ka një analizë Partia Demokratike, sa nga këta të pakënaqur për 300.000 persona që i mori? Është duke bërë, do ta bëj analizën. Meqë argumenti jot ishte që ju përqasët vlerën, këta përqasët antivlerën. Sa nga këta 300.000 hambar votash ju bashkuan Partisë Demokratike me misionin e madh? Do ta bëjmë këtë inventar, Rezat. Dje në Këshillin Kombëtar është vendosur që do të vazhdojë analiza deri në nivelet bazike dhe do të merret në shfrytëzim. Unë vetë në zonën time jam interesuar ta bëj këtë lloj vlerësimi. Kjo, sepse kjo do më shërbej shumë për jo vetëm për atë, por do më shërbej shumë dhe për ndërtimin e strategjisë time. Se pa njohur sociologjinë, po përgjigje politike të zonës, përmbys të gjithë argumentin e vjedhjes së votës. Më fal, sa mobilizoi të pakënaqur Partia Demokratike. Intelektualë, ajo është tema jote. Vjedhja e votës ekziston apo s'ekziston? Çek. Hajde shkrim. Ora unë them që janë 10%. Se dhe kjo logjik, të themi ne që PD-ja të fitojë 90%, që të marrë 55%. Po kjo nuk është që ky është hajduta që i madh dhe vetëm as zgjidhja është të fitojë shumë thellë PD-ja si e vetëm mundësi që ta rrezojë. Unë e di për çfarë do ta zgjidhë. Ja, benefiti që ka zgjidhja që fitonte PD-ja shumë thellë, por ne do të mundohemi të partizojmë. Po falni, mos u vendosni, ju lutem. Ju lutem, falni, më lutem që më bëri një pyetje. Rezart, ma bëre pyetjen apo jo? Ma bëre.